Shëndet e në zëndës, vazhdojmë në mësimit klasës së 7. Sot do të fillojmë me barazimet, me mlelje dhe zbritje në bashkësin zëtë. Barazimet i keni mësu edhe në klasën e 6, pra, që janë barazimet, duhet me ditë? Barazimet janë formulet matematikore të lidhur me shenjën barazi dhe në vetë vete kanë të panjohur x. Dhe duhet pra mu gjetë të panjohur në x, vlera të panjohërës x për të cilën ai barazim është i saktë, quhet edhe zgjidhje e atij barazimit. Barazimin mund ta përmbledhim nëpërmes katër formave kryesore. Në një, forma parë, dhe më thanë x plus a barazi me b. Forma dytë, a plus x barazi me b. Forma tretë, x minus a barazi me b. Edhe forma katër, a minus x barazi me b. Për gjithë këta raste, pra, çka? X i është pa njohur, kurse a-ja dhe b-ja janë bashkësi të numrave të plot, janë numra të plot, të plot. Prej to, pra, çka kena tash? X i pa njohur, njësaj edhe këto, x i pa njohur, x i pa njohur, x i pa njohur, pa njohur. E tash, kryesore është në ta barazimje ju me ditë për shamu fillon pari. Dhe më thanë, x është qka? Është mle mlelës. Pra, x është mle mlelës. Barazi me qka? Me b minus a. Se kja është që regull që njështo zidhet kërën barazimit. Njësaj është edhe në dytën. E dyta para, dhe më thanë, s'ka rëndësi se ku është mlelësi, a është mlelësi para, mlelësi dy, i dytë. Dhe më thanë, x i barazi me b minus a. E treta, qka kena? Pa njohër është i zbritëshmi. Dhe më thanë, i zbritëshmi është i barabartë me qka? Me nërëshimin b edhe jashtëm zbritësin A. Kja është regula e tretë. Dhe e katërta, tu ishte është qka? Zbritësi. Pra prej zbritësit, i zbritëshmi zbresim nërëshimin. Njëta janë katër regullat kryesore që mundim i zilë të tamë barazimet me mbledhje dhe zbritje. Marim ka i shamu shtu për tamë edhe i shohim se si ta zilën në anën e detyrave. Shamu. Zilën i barazimet. Që pa marim shamuën e parë. X plus minus 8 barazi me minus 3. Pa marim i to shamuën e dytë. Minus 2 plus X barazi me 9. Pa marim i to shamuën e tretë. X minus 5 barazi me minus 7. Edhe shamullin e 4, pa marim i to, minus 9 minus X barazi me minus 5. Që, i morë me ta 4 shemë, tesh, unë i morë me qëllim ta 4 shemë, që mi i pa, që të tonë shemë, mbaren janë të renditur si mas të në formave, ose reglove, se si duhet me i punu.
Për mi pas gjithmonë qartë shikoni qa keni në pytjen. Tu për shamu që ja keni mlels, dhe më thanë mlelsi, edhe që po ke për mlelsin veti. Dhe më thanë, kjetë është A, 300 e ke B. Dhe më thanë, X-i prej tu është i barabart me qka? B-ja është sa? Minus 3. Edhe A-ja në keni, kja del minus. Këtu duhet mas me gabu, dhe më mas me gabu. Se është minus, mirë po këtë e ke minus T, e shun minus T, 8. Edhe X-i është i barabart, lirohë në piklapash, minus 3, minus, dhe minus, është plus T, plus 8. X-i barazi, 3, minus 3 plus 8 është plus 5. Ska e nevoj me shu 5-in, atë plusin, dhe më thanë e kena rezultatin 5. Kja është, dhe më thanë, vetëm i përmbahni kësaj regullë. Jo shihni se cila regullë është në pytje, një ta 4 regullë i keni kujdes edhe kur s'keni me gabu gjatë punës. Kena shemullin 2. Që shemullin 2, njësaj është mlelës, të më thanë, u tharë si të dy mlelësat janë e njajtë, s'ka rëndësi për shemull, a është mlelës i pari, mlelës i dytë, të më thanë, zhidhja është e njajtë. Shka kena? Të më thanë, kena x, b-ja është sa? B-ja në kena mamë, minus, të shkena këtu minus 2. X-i barazi me mamë, plus 2, x-i barazi me 11, që edhe rezultati i saj. Për me qyrë, se a keni bon të tyrën në regu, gjithë mund përshamu të qitë pro. Se unë që qitë e spares, po që përshamu të ke 5, me kanë këtu x-i 5, 5 minus 8, dhe më hanë në minus 3. Me kanë këtu x-i 11, dhe më hanë është plus 11, minus 2 në nepëmon, dhe më thonë e kena mirë të tyre. Se e gjithë ta mundësia me gabu, edhe në qohë se barazimi nuk deli njajtë të dy anë, dhe më thonë e ke bon gabim, duhet me i kontrolu, se ti ku ke gabu di minus, adi plus, anë mlelja, kështu që me pas kujdes. Rasti tret, që? Rasti tret, të shkena me minus, dhe më thonë i zbriqmi i panjohër, që? I zbriqë i pa njohër që ku ke reglën, që the, prej nërshimi duhet me jashtu të zbriqësit. Dhe me thanë, e kena minus 7 plus, po këtë e kena minus 5, duhet në klapa minus 5. X-i barazi minus 7 minus 5, x-i barazi me minus 5. Minus 12. Qëtësh, minus 12, tu me kënë minus 12, e kena tu ishtë 5, mirë po kur lirohet për i klapët dhe në plus 5, plus 5, minus 12, me dhe në minus 7, që detyra ishtë në rejë. Edhe kena rastin e 4, që po kena rastin e 4, dhe më thanë qka, është e pa njohër zbritësi. Dhe më thanë qka kena dështu, dhe më thanë x-i, barazi, të shduhet prej kësaj, minus 9 që, me hje këtë minus 5 që. X-i, barazi, minus 9, plus 5, x-i, barazi me minus 4. Që saj përket 4 shemrive, që mi pas qartë si mas regullë e si janë, edhe kështu i zilin edhe detyrat tjera. Që se pa i marim edhe një dytri detyrat tjera, edhe i shohim. Se përmarim shemullin 2, përmarim disa detyra. Minus,
fine. X minus minus man barazime tet. Tu kena një pamari, ma e vazhdojmë shto dë, pamari nër klapa, x plus 4 plus 1 barazime minus 1. Edhe tretën, pamari një to, minus 1 minus x minus 1 barazime 1. 1 jemo. Etësh, njësaj e thame, vazhdojmë sigur se një shemoj të tje tjerë. Qa kena to? Kena zbritje. Dhe ma kur e zbritje, dhe ma hanë qka kena? X-i ishte barabart me qka? Me 8 minus minus ma. X-i barazi me 8 plus man, x-i barazi me 1. 8 plus man, 7 muajt. 7 muajt. Dhe dyra dytë, e tesh duhet me shqiu kur janë nër klapa. Paramënohet është e regla është që këta si është nër klapa, njëhen si e pa njohë, e pa njohër komplet klapa. Dhe më thonë e shkrumë këtë, x plus 4, edhe tu dihet si barazimi ishtë me mbledhje, barazi me minus 1, edhe kërë kur dhe përnej minus 1, minus 1. Të shë x plus 4, barazi me minus 2. X-i barazi me minus 2 plus, minus 2 plus kur dhe përnej minus 4, x-i barazi me minus 6. Që kja e kja saj përket, edhe saj detyr. E njajta pun është edhe në shemën e 3. Minus 1, minus x minus 1 barazi me 1. Dhe më hanë x minus 1 barazi me minus 1, minus 1. X minus 1 barazi me minus 2, x barazi me minus 2, kja den plus 1, edhe x barazi me minus 1. Që kaqë për sot, detyrë shtëpije, faqa 27, detyra 197. Miru parshim, orën tjetër.